Rënda edhe me të bërtitme, edhe me nerva, edhe me... Ajo, që janë deklaru, deklaru, më kupton? Po, do jenë... Do jenë... Të vërtet shok... Të uta një sekund, mendoj që dhejmë stisura? Divorcet? Të stisura nga vetë këta persona? Po. Në që se janë stisura, divorcet janë stisura dhe këta lidhjet? Po, po, tjetër. Pa të shi, unë jam i prirë me besu që se janë lidhjet stisura, më kupton? Që se janë lidhjet stisura, do ketë divorcet stisura. Unë të vërtet shok vetëm Hedin me Ramajon. Duke u bazuar vetëm tek shikime, tek... Ndërsa unë të vërtet, tamam, shoh vetëm ti me Gabriela, dhe pse jeni të lidhur. Morën Gabriela, ta shpjeguam dje. E di? Sa bukur është. Unë kam qenë shumë keq mësim në shkollë, doja shumë të më shpjegoni zyrat mësimin, sepse kisha kuptuar që në fillim. Në shtu, a? S'ka një gjë, pse... A do e privoje vetëm ti? Se jam ti që privoje. Më pëlqeu shumë ideja jure që ishin miq. E diskuton çik mbrëm, për ta parë edhe në të kontekst. Por, se di pse se besoj shumë që... Unë besoj që nuk kombinoj shumë. Ollë si ka qef me erin, a kupton? Nuk kombinoj. Unë së njëmë në të Barbin, nuk e thash për pjesë reale. Unë e thash që i shok që janë deklaru si... Nuk këtë lejë robit. Të qmen, popull, të qmen. Të merë intervjisë në kërvatu, të gjemë në kërvatë mikrofonë. Të ndjek, pse e të atë të mërë, të shumë e randë kjo. Se në lea... O, popull, largohi një kësatë. Jo, e kam shumë seriosisht. Unë jam, pas e kam par njëzi që jam shumë e utë. Jam aja, s'ka lidhe, por nuk e shumë, unë nuk i shofë të dhjo farë. Ngella të pa meritonin me një bjonde në kërave, nuk e marrë vesh kush është shtrikja, kush është indisa. Meritonin. Gjithmonë me një bjonde, nuk e marrë vesh të qilë është njërë cilë është. Deja ka dy ditë që nuk është këtë. Ishte e vërtetë. Ke dalë, Deja. Je isha kesh fizikisht, nërsa sot jam në mendima. I ke dalë, jetu shëtit. Por, nuk ka diçka, nuk kam qepë të ma vendosin atë që sa ka. Përshëtëm edhe jam shumë e qartë të mund tjetë e fshehur dhe nga ana e ti. Ndaj teje. Se besoj, ja. Okej. Se ju unë me planoj që farë plisë, e kupton, të në gjë mendim se e shqipni nga larkë, edhe me së ndrysha. Por unë me të idim shumë një gjerat, si e kemi marrë dhanja. Dhe gjithë e kemi atë, po ne e është nështë të duke, dhe është e mëjë doke të duke. Dhe se ishë duke të luar me, dhe është në po. Por që po, mund do ketë shumë. Por që po, po lindin dhe gjera të reja. Për këtë gjera, po se më saroj që ti e në fillim, mund të hynë vajza ose djemë të ri, vajza si da mos. Edhe ato që dëjnë të shqytë, dëjnë e nkas me... Po pa tjera, edhe me ndane e qiftë, se jo. Si që hynë me na ullë kogën e dyve, për shemë, njerë i tu, hynë dikush me ndane e qiftë. Tira, rira, rira, nani në pikë, dhe së mëjnë pikën më dokë qiftit. Që mëri, diku mund tjetë vajza, diku mund tjetë djarë.